هي جنة طاب وطاب نعيمها. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي والاعتماد إلا على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالندريمت i takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falëndërojmë dhe vetëm prej tina ndihmë dhe falje kërkojmë. Nuk ka dyshim se atë të cilin e uzan Allahu Azza wa Jall s'ka kushtje e humbë, dhe atë të cilin e humbë Allahu nuk ka kushtje e uzan. Dëshmojmë të gjithë se nuk ka të adhuruar e as nuk e meriton as kush i adhurimin përveç se Allahut Azza wa Jall. Dhe se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut Azza wa Jall. Pra e lusim të madhin Allah me emrat e tij të bukura dhe cilësitë e tij të larta që të çon bereqet dhe rahmet mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I nderuar xhamat, kam nderin që edhe sot të qëndroj këtu pran jush duke e lutën Allahun Azza wa Jall që ai i cili na i mundësoj që të bashkojmi në këtë vend, në këtë kohë të bekuar, që Allahu të na bashkon insha Allah në Xhennetul Firdaus. Amin. Mirë po, për me emeritu Xhennetul Firdausin janë disa rregulla çka Allahu i ka kërku prej robërve të vetë. E më së mirti, këtë program na i ka përshkrujt në Kur'an i Kerim dhe na i ka dërguan të dërguarin e ëmbël, e mirë, e qetë, mësuesin suprem të njerëzimit, pra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për dyshe, nuk shkohet atje. Me defekte, nuk shkohet atje. Unë shpeshherë e kam cekë në rastin dhe e ceki, a keni vërejtën, tash po flasë në këtë gjuhën bashkohore, me internetin, koha është e tina. Një pik të vogël, nëse nuk e ndrydh mirë të adresi i kërkuar, a nuk e hapë faqen. Krejt emi në shkun mirë, jo një shkrojnë, një pik të vogël, nëse nuk e ndrydh mirë atë, ta di se faqen nuk hapët. Pse? Thot nuk e ke shkrujt mirë adresën për të faqe e hapër. Edhe ne duhet të ndrydhemi mirë
pikat dhe shkronjët për me shkuën të faqe e hapëra që ne të gjennet të firdosi, inshallah, sepse duhet të kryojnë bindje një her e përgjithmonë se atje nuk shkohet pa ushallë. Nuk shkohet atje me marë mendje, nuk shkon atje qysh më marë mendje mua, po atje shkon qysh e ka shkujt Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, rrugën qysh e ka përshkujt vijën, ka thonë kjo është rruga ime, edhe qërët janë rrugica, pra përmbajnë kësaj rruge. Edhe duhet ta dim ne se rrugën më të mirë e kanë ndjek Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, edhe e kanë ndjek të bartë tonë, pra sahabët, shokët e tina, gjenatët e para, tabiinët pasarve dhe tabi e tabiinët, për të cilët Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe më përket në ka të reguar dhe atë hajrul kuruni karni, pra shekujt më të mirë, gjenatët më të mira është gjenata ime, thumë me ato të cilët, pas taj vinë ato të cilët, vinë pasmeje, tani ato pasmeje, pra i ka cekë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam tri shekujt. Nuk të zgjerojmë shumë të fjala shekull, a e ka për qëllim shekull 100 vjetorin, a e ka për qëllim shekull një gjenerat. Ulemat kanë folë dhe ne anojmë ka i mendim se shekull është qëllim gjenerata. Pra gjenerata më e artë është gjenerata Resulullah dhe sahabëve, tani vinë gjenerata e tabiinve, pas sahabëve dhe e treta është e fundit, pra këto janë kon gjeneratat më të mira, edhe këto janë ehlus sunneti. Këto janë ehlus sunneti. E ne për sot kemi përzgjedh temën të flasmi çfarë veçuri pas kanë pas ato ehlus sunneti, pasi që na pyetim se mos e pejgamberi ako që shto, po të edhe unë të ndjekin rrugën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Pasi pejgamberi paska garantu se që kjo rrugë e cila ju shpijet e të gjennetur firdosi, pra ne duhet të shpim rrugën, të mësojmë rrugën mirë, të një tim në atë rrugë. Se thash pak më herët, nuk shkohet pa ushat. Nuk shkohet kërkun pa ushat. Shumica prej neve kemi lejet e udhëtimit, kërkullimit. Heci me leje, merë dhe leje, hinë ka i herë në semafor të kuqë, ose hinë në për, që në mund të qitë dhe bashkohora, gjithë që herë në kitë me kamera, shko në autostradë në ranën e kundër, shko mësi respektoshin e depresimit, shka të gjemë, pa të valë, në dinin e Allahot, a që shto për të më shkua, lau Allah, e ma shtu e shkonë, a ma e ke ma shtu vetën, se atje shkohet, qishta ka të guen Allah në Kur'an dhe pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Pa më shumë bërkohë, veçurit e ehlus sunnetit. Sepse, po e shifë një vetë vlesër. Wallahi nuk e kam zgjedhë rastisht këtë temë. Wallahi nuk e kam zgjedhë rastisht. Po e shifë një kohëve të fundit, se çfarë lufte e madhe po bëhen kundra ehlus sunnetit. Luft mediatike. Mediat e botës nuk janë kundra dërvishve dhe shijave. Mediat e botës nuk janë kundra sekteve të devijuara, por kundra si unë dihmojnë pjellës e tynve, krejt mediat e botës janë të fokusuara të ehlus sunneti, sepse e din se që kjo është islami i vërtet. A vetëm mediatike? Jo! Lufta tjera, meri dhe qyri, kush po luftohet sot ma shumë në botë ehlus sunneti, dikun me luft, dikun me akusa, dikun me burgje, dikun me tortura, dikun me përsëne, kresorja, për qëndrimi i armiqve të Allahut është do të ehlus sunneti. Mirë po, elhamdulillah, që ehlus sunneti e kanë atë bindje se Allahu Azzogjen do t'i mbronë besimtarët, sepse ka garantuar Allahu në Kur'an duke thonën inna Allahe yudafiu anil ladhina amanu, është e vërtet që Allahu u del në ndihmë besimtarëve. Allahu na bën prej besimtarëve të sinqert. Pra veçuria e parë e ehlus sunnetit është se këto e madhrojnë, e ngritin librin e Allahut Azzogjel. Me kaq? Jo. Paralel me librin e Allahut dhe sunnetin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Nuk i japin përparësi logikës kurrin e kurrit para argumenteve. Allahu thot në Kur'an: "Ma kana
لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيرة في أمرهم. Nuk i takon asnjë besimtarit dhe asnjë besimtarit kur ka caktu Allahu diçka në Kur'an ose Resulullah në Sunnet, ata me pas zgjidhje. Por çfarë do të thonë? Semi'na wa ata'na, dëgjuam dhe respektuam. Pra a është ajet kuranor? U kri, ka të ndalme para ajetit kuranor. Nuk ka filozofi para ajetit kuranor. Ka të ndalme para sunetit pejgamberit. Nuk ka filozofi para sunetit pejgamberit. Sallallahu alaihi wasallam. Çoka dhe logjika. Wallahi, ngujtoa sikur sot një herë. Allah inshallah na uzon kreve Rabbul Alamin. Allah na sjell tombe para vdekjes Rabbul Alamin. Një herë me vesh të mi kam të gjuën. Djetarë dojza. Thonë të respekt ndaj Imam Bukharit. Por që këtë hadith asë ka për logika. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Respekt dhe Imam Bukharit. Por që këtë hadith nuk e ka për logika. Dhe më thonë, shka e ka për logika e morin. Shka se ka për logika e gjuën. Por ku është e logika jote para hadithit dhe para ajetit Allahut Azzogjel morin gjorë? E, ndash mu konë për ehlusonetit, ato pra nuk i kanë pranu këto qëra. Ata kanë qenë të nështruar, të dërzuar para argumentit, Kur'anit dhe sunetit, pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallam. Pse? I kanë bërë paralelizm? Kanë bërë paralelizm se vetë Resulullahi, sallallahu aleyhi wa sallam, ana, ala wa inni utitu l'Kur'ane, wa mitla u humahu, më është dhënë mua Kur'ani, dhe i ngjashme me Kur'ani, më është dhënë suneti, Allah i dhe të Kur'an, wa me jëtë i rësule, fakat e ta Allahe, kush e ka respektu pejgamberin, e ka respektu Allahun. Respektimi pejgamberit është sukur me respektu Allahun. E qysh logjika jote e kalbur, e mbushur dhe stërmbushur me dyshime. Vjen edhe më thot këtu, respekt ndaj Imam Buharit, po që këtë hadith se pranon tha, logjika e shëndosh. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Veçori e ehlus sunnetit është të nështrohemi para argumentit, pa filozofia hiç. Sepse tani mas dalin gjëra tjera që ka do t'i cekim në vijim. Ishte e para. E dyta do t'ishte përmbajtje e uzimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A na ka uzu pejgamberi me bërë qështo? U kri. Po jo, po koha bashkohore. Jemi në shekullin 21. Ne jemi jetojmë në Evropë. Evropa është këtu s'po na pranon. Evropa është këtu s'po na don. E kështu me radhë. Pra kjo është e kalpësira jote se ti hala nuk ja ke nështruar shpirtin dhe zemrën, nuk ja ke nështruar logjikën tënde, Kur'anit dhe Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse në këtë dinë nuk ka Evropë, edhe nuk ka Azi, as nuk ka Veri, as nuk ka Jug, po ka këtu një Allah i cili thot Rabbul Mashariqi Rabbul Magharib, një Zot i gjithë lindjeve dhe i gjithë perëndimeve. Allahu është një i cili ai duhet të adhurohet dhe atij duhet të nështrohet dhe të mirën udhëzimet e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Pa me ndjek sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, qoftë ai i mbrëmshëm, qoftë edhe i jashtëm. I mbrëmshëm në adhurime, në ibadet, i jashtëm respektime. Me respektuar, a ka thonë pejgamberi, po u kri. U kri, si lo unë logikës teme për parësi me thonë se ta këshyti shka punë thotë mu e kjo logika jeme katënarit e kalbër. E cila është të në balë ta tje, me dy ditë shkollë. Edhe Allah e ditë që ka krija dy ditë shkollëshën, e ta një masë të muje, më filozofon, para argumenteve të Resulullahit, sallallahu alaihi wasallam, që ka krej që ka e ka thonë pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, thotë, وَمَا اللَّهُ عَزَّ وَجَلَّ قُرْآنٌ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى أَيُّ فَلَت مَكُوسِي çdo sa çka flet ai e flet me shpallje prej Allahut Azza wa Jall, shpallje prej Allahut. Pra kur e ka thon pejgamberi, e ka ditë që ka thon Allahu, se pejgamberi pe vet vetes nuk e ka thonën, e ka thonën vetëm me shpallje prej Allahut Azza wa Jall. Dhe ti edhe un i lëm hapësir fjallëve të shëjta të Allah dhe të pengamerit, e me thonë se logika jeme e pranon apo se pranon, se këto tri tash përna ndrojnë neve këto tri, qa përndrojnë neve, po është e vërtet që përja ndrojnë, unë shpehem para kameros, është e vërtet që përja ndrojnë, pse? Po dojmë kalpsirat e juaja me i qitën në dritën e Allah azzavë qenë. Po që ta përja ndrojnë?
tradita e juve, të dërvishve, cilët, koha në fundit, pe e dini vetë se shfarë për masat të madha, mëdha kanë marrë në kundra sunetit, pra ju thojmë që ne pëdojmë që mja o tregu dritën e vërtet, kjo është dritë e vërtet që ka e kaplua Allahu dhe pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam. Ashtë të vërtet që jemi kundra, po, pse? Sepse ti në masabaj nuk del. Resulullah i ka thonën me dal. Smo hindë tale se ka shma ditë dhe rësajna. Ti, banë bidatët për ndërprej, për nga me isa sërën ka thonë se shtë bidatë që në humbje. Ti vazhdimë të banë bidatët. Ti, nuk i kushtë rëndësi sunetëve të për nga merit, edhe ne për mundu me i kushtu së rëndësi sunetëve të për nga merit. Pa, përsa që ku në ti s'ko shmi bashkë. E ku e bomi bashkë, kur unë dhe ti, këthehemi para uzimeve të Allah dhe sunetit Resulullah. A përsa që për njëmet s'ko shmi bashkë. E vërtet që si kishmi bashkë. Pram, jo më lërë. Po ata do misafir, edhe më tha, pse tha ju tha s'pi përshëndet një tha gra, tha me dorë. Tha shpun, po t'i cekit dy hadithet për nga merit, jo të njëjat. Edhe më shumë tha s'kam ku më morë. Aisha, thash, ban bije. Aisha, gruja Resullaj, ka bun bije. Thot, vëllahi, dora e pejgamberit, kur s'ka përshëndit gratë e huaja. A beson Allah? Po. A beson pejgamberit? Po. E për pejgamberit s'pa përshëndit, ty ku morëm i përshëndetën? Një. E dyta tha, pejgamberit ka bun bije. Pra bije ka bun. Vëllahi, ma leht, thash, për mu, ka thonë për mua është, të gëshdojnë prej kresën, këmë të ndelë që e gëshdë, se sa një gruës huaj që janë gjithë përdore. Orë dhe dhe përëndi mu argument që në lejohet gave të huja me janë gjithë përdore. A përshë që s'ko shmi pashtë? Për din të Allahut dhe për sunet me nga meri, orë dhe një bashkomi pashtë, jashtë të kësajna, nuk kemi bashkërisht. Pse? Allah për dhëtë nëse e doni ju e hlusunetin, nëse ju e doni gjendër të firdosin, që shtu shkote gjendër të firdosin, me uzimet e pengamerit dhe e hlusunetit, e jo me palavrat e ju e eksumerat. Këtën, disa prej bidatë, se me himi i thonë, disa qira, thu shka po hosh, për në metën pa fe. Rahmeti pas shpirti, Allahin gjendër të firdos e pasuën, Shekull Albanin, i cile ka thonë një fjarë të artë, dhe ne muslimanë duhet të ja përkushtojmë kësaj fjale shumë të madhe dhe ta ngjesmi, ta ngjyrosim me ngjyrë të artë për murat e tona. Dy fjalë, po me ato dy fjalë ka shkruajtën dhe e ka cilësuar umetin dhe e ka treguar umetin se çka i duhet ti umeti. Çka i duhet ti umeti? Sheh Albani ka thonë, "E tasbiha wa tarbiya." Këtij umetit i duhet filtrim të dijorisë dhe edukim të shoqërisë. Filtrim i dijorisë dhe edukim i shëqërijës, dy fjallë, por ja vlenë që të ishkru në murët e tona me njërë të dukatit të fjallë, e jo menuan ku me një qëfar figura që përna njojnë tështë, edhe ku me një qëfar faqalizatime për përbërën për muna, meni dhe shkru një fjallë të djetarës e na duhon këta. Pra, neve na duhet filtrim, se diturija në dëtërin tonë është pullë shumë gazë, që me natë baklavën, nësë sa dërnë që të e mirë, nëse pak gaz i hudhët në te, pra ajo nuk halë, kështu në dini në Allah, nuk pranon dini në Allah, edhe amërsin edhe gaz. Dale, ndaje, shapin për shetjerit. Pra, kjo është veqëri e ehlusunetit. Pra ta, Allah azzawajet e ka përshkuj shumir dhët, lekat kenem, lekum fi Resulillahi usvetun hasene, likendimen kene, jërgjullahe, o ljomin akhiri. Pra, Allah azzawajet shumir e ka përshkuj këtë qështje, thotë se ndash më kompi ehlusunetit mërë model, mërë shemull të Resulullahi sallallahu aleyhi sallam, se se aj është shemulli maj mirë, përkane, limen kene, jërgjullahe, o ljomin akhiri. A i cili shpreson dhe kë Allahu dhe ditën e kiametit. O lezër, vazhdimisht për në afro dita kiametit. O lezër, a e dimë se qëto moment mu dhe mu bo kiamet për neve. Qysh mu bo kiamet? Së janë shenjet o hoqë, po që mu të kanë të gjeni shenjet. Vdekja ju atë është kiamet. Qa më do kiamet ma i malë? Qështë do të shonë shpirti? Pega me e sa më do se kur vdekja si bila dimë, do bo kiameti për ta. Se s'ka më vepër të duaj së nuk me që do shka kemë, dhekme së ta kemë dalë për Allah, të mirat këqia. A besha që më po kemët? Qëka përdo kemët ma ima për ty? Qëka i thua Allahut azogjel, nëse sot unë apo të vdesi me vepra po venduan?
A bësha që sa afrë pas për kiameti? Atëherë, përmbajo rrugës ehlus sunnetit, e mos ju maj palavrat të ehlul bidatit, Allah në ljubit jenë. Allahu dha urdhër të prerë, duke thonë në Kur'an, wa ati u Allahe, wa ati u Rasul, pra ndjekne Allahun, për cilën rrugën e Allahut, dhe rrugën e Resulullahit, sallallahu aleyhi wasallam. Kjo ishte veçuria e dytë e ehlus sunnetit. Po veçuria e tretë, veçuria e tretët është të ndjekurit e rrugës e parve të tonë. A që ka e thamë pak maherët? Me i pasu të parve të tonë. Qështë kanë bua ato? Me bua dhe na. Sa mirë në mësoj mësuesi i jonë, edukatori i jonë, suprem sallallahu aleyhi wasallam. Aleikum, bisunneti, wasunneti l-khulefa i rashidin, el mehdiin e min ba'di. Abdu aleyha bin në wajib. La ilaha illallah. Përmbajmë i dhe sunetit tim. Edhe sunetit khulefa i rashidinve. Një kastravec i mërlift. Një i gjorë filosof. I ashtë të quaj të rhoq. Një numër i madhë për ju e shumë një vni. Më thonë të një herë. Tha apeshata se ju thasë ju përmbajmë i tha sunetit. Hajde për hajtë është në koftë. Pse? Tha se pejgamberi dhe thot dhe alejkum bi sunneti, përmbajim i tha sunneti tim. E tani? Tha, po mirë, tha, Kur'ani, tha, nuk ka konë, tha, i të bum, tha, në konë e pejgamberi. Tha, pse, tha, u të bu, tha, Kur'ani mas, a peshata që ajbë? Këtu se kini mirë? O i gjorë, tash, këta i tash sunnetit, këta i tash haditit pejgamberi së Allah. O është doj haditit, tash, mos ja banë së ku që ishtë shëjtani më kumë, fa vaj lulli musallin, mirë pra ta shka falet edhe nalësh. A thot Allah i kërë, fëvajnë në musallin, e ledin hum asrati psa hun, a po? Tha shë mësja banë, fëvajnë në musallin, mirë pra të shka falen. Por, vazhdoje, mirë pra të shka falen, presje, që gjatë namazit të tyre nuk janë të kujdeshëm. Tha shë, a vazhdojnë hadithi duke thonë se, përmbajnë sunetit tim dhe sunetit khulefa i rashidinve. Khulefa i rashidinve, Kur'ani dhe të pashtubuën, kohën e Ebu Bekrit është shkruaj kohën e Uthmanit, por Uthmani ka të bon, thashtë ja, këtë ka ndodhur në kohën e Khulefaj Rashidin e Gjorë. Këta ju hadithë dhe pak thase, ju edhe është ju miti filozofia e kalbër e grekëve e cila është përfinë gjuhën arabe dhe i në ndikun e i infiktun për ishtë besojnë në Allah në pasof të shala. Apo e shqitë një vlezër? Për pega me i që pëthëm? Për mbajëm një sunetit tim dhe sunetit Khulefaj Rashidinve. Në fund, thët, addu alejha bin në wajgjët. Shka të më thonë që ke fjallë, addu alejha bin në wajgjët. Menë dhe dhe shtrëngone fart, më thonë, shtrëngone mirë. Sepse, e ka ditë Resulullahi, se kanë me dërë plehrat të lëllojt, që dhe kanë me munduën me qik akuza mbi sunetin dhe mbi personalitetin e Muhammedit, sallallahu aleyhi wasallam. Pra, rruga, e cila duhet të ndjekët e pejgamberit, rruga e sahabëve, rruga e të parëve tonë, rruga e kujna e tabinëve dhe mastinëve. Qofshin nga muhaqirët, qofshin nga emsarët, pra rrugën e sahabëve dhe tabinëve. Sepse ato mas mirë t'i kanë ditën, nuk kalon gjo më të vogël jetën time dhe tondën pa e qitë argument pasha Allah në qafës. Qoft edhe jetës bashkohore. Një ditë të dashtë, o ti, disa trive ju dojtova. O ti, cili për e ndjek modën. A ditë ashtë sa i brabometur? Tha sa? Tha para 1400 vete, tha që këtë modë dikush e ka kabërcien. Edhe Resullajnë e ka ndalu që këtë modën të ndë. Cëra dhe e modë? Modë e flogëve, ta shka përbëjnë lëve artin flogë. Ka veshti rrun në ati i rrita, ku e di shka po bojnë dhe të sefar arte, po më ndosë si ti banë që të flokë bot, më i hesh më ndu njo, tjeli ndalët nga bukuria tina. Thasht që ke mot, a konë koni Resulullah sallallahu alaihi wasallam, po Resulullah sallallahu alaihi wasallam e ka ndaluan, edhe e ka ndaluan për kaza i tonë arabisht, pra flokët e cilët rritën me të nëllët, edhe që hesh kanë anësh, apo ruhen anësh. A përshë sa i edhesh mot, që 1400 e tjerat, e tjerat, e tjerat, e shkaptush. Pra, nuk ka merë kur qënë jetën tonë dhe dhe temën, pa u cëllë në dinin Allah, se vetë Allah ka cëllë në Kur'an, më përrot dhe afil kitabin në shenjë, nuk nga ka pështu kur qënë këtë liber, pa e cëllë. A ta që me bojnë, filtroje fejën tonë dhe,
qetësoje shpirtin tënd. Mos e lodh vetëm me filozofia, kthehun Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Bile. Atë shumë ka shkuar saqë edhe ti ka komentuar ti ato fjalë që në Kur'an. A ju kujtohet hadithi Ibn Abbasit? Cilë në transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Ibn Abbasit, gjali miqës pejgamberit, ka qenë njëri dietar. Edhe lesa dietarsa edhe ka komentuar mirë Kur'anin. Tefsiri Ibn Abbasit. Sa si pejgamberi boni dua, Allahumma faqihu fi din wa allimhu ta'wil. O Zot, mësoje që ta kupton fen mirë dhe mësoje tefsirin. Pra dhe tefsiri si është kalofësh, këtë të kjetë kjarta, veç kur në mere, pushoj e zemrën tënde, pushoj e tunin tënë nga logika e kalbër, se vallahi me logikë të kalbër, nuk e ke arritën rrugën e drejtë për me mërinjën gjennat të shpiritosin, se atje shkohet vetëm se me fejtë të pastak e jo me logika të kalbëra. Veçuria e tretë, të cilën veçuohen ehlus sunneti, është se ata janë mesatarë dhe të drejtë. Ne jemi umet mesatarë. Allah dhe në Kur'an, wa gja'alnakum ummeten wasata. Ne ju bërëm ummet mesetar. Na as nuk e shtrengojmë shumë, e as nuk e lirojmë shumë. Sikur e a i shtrafi i burmës, nëse e shtrengojmë shumë, e këpusëm, nëse e lirojmë delgrej, pra mënë mesetar. Ne jemi ummet mesetar. Allahu na ka kriju neve, edhe në formë, edhe në dokë, edhe në ibadet. Allahu s'ta ka ngarku neve. A dini ju, se durata e Allahut më e madhe për neve është kush? Namazi. S'po du me hien, më pas të temën e Isras dhe Mirajit kisha të regu se qëfar duratet madhe Allah në ka vonë. Shkurt, pejgamberi kur ka mysafir të Allahu Azzogjen, atje nalt, pe përsëris, jo rasisht, edhe Allahu ja dha një hedije. Ja dha një hedije të madhe, shumë madhe. Aje qka tha? Namazi. Së në peshë, na kur ishmi të vogël, që ishmi të gjysha në atë kohë, se tash jo, na jipke të gjysha, mësë pas kur që është kamerëllon, ka një divohë në jipke. Ka një 5 bonga të kuqe në jipke dhe qefi masë e gjysha mi kalon. Pse? Isha misafir të gjysha. Allahu, qështje materiali nuk ja, pse së qojnë peshte Allahu. Allahu ja dha Resulullahi, sallallahu aleyhi wasallam, hedijen, ma të mirë, jo vetëm ati, po ja dha krejt umetit vetë. Namazë. Njërë po njëherë, ke pak nga kese shumë e modhe kese në bëjshmi. 50, s'po një detale ashtë i me gjatë, po prej 50 e ranë pensa se ditëm që jemi umet mesatarë. Edhe hedhja se hedhje në shanë shumë e ranë, nështë asë në banë, pra mere një shka e banë, edhe gëzohet me ta, mësë me bëjnë nga kese. Umet mesatarë, jo umet i cilë e shtërëngon shumë, jo umet i cilë e liron shumë, të në shtërëngim s'ka kur gjanë. Të na tash është bolë një limit e për. Kanë kalu për një ekstremit në ekstrem tjetër. Qarë për ekstremit? Ekstrem i ignorancës, tash në ekstrem të demokratizimit të popullit. Që me bonë? Atje shkatrim, këtu halama shkatrim. Shkatrim më herët që nuk i kanë kushtu fare në cina mazit, i mira konë punëtori, valash punëtori mirë, valash s'kam një përpara me dhe valash fetari mirë, valash punëtor shumë. Pinë, saba, kur t'ilin t'isha këse zanë, qka banë shatin nga në furë shkonë, ekstrem. Ishti qka? Liberal, tepër, ta në natën rrinë për kafe, ta në ditën flenë. Kuna kuha darsëm në shkonë, ku kush kjefi që aprish. Allahu në ka bërë umet mesatar, në adhullim, në veshje, në doke, në gjdo sen, edhe në jetën dojnë. Jeta ju në është mesatarja 65. Rallë 85 të që për jetojnë. Pra, edhe një jetë Allah në ka bo mesatarë. Pra, kështu kanë tjenën edhe gjenatët e mëheshme tonën. Pra, këto janë prej vequrive të ehlusunetit, i cili është mesatarë në qëto sen, në qërët edhe në qështet e akides. Janë mesatarë. Ata i kuptojnë mesatarisht edhe cilësit e Allahut. Ata i kuptojnë mirë kaderin e Allahut. I mojnin në Allahun Azzogjen, e kështu më radhë. Pra, mesatar,
jo filozofa, kur Allahu Azza wa Jall e ka përshkrujt dhe një cilësi të vetën, qoftë emër apo sidomos cilësi, ne si umet mesatar e kem pranu këtë cilësi ashtu që shka ardhën në Kur'an dhe në Sunnet. Pra njëherë kemi pranu mesatar lëk. Po qëtër mesatar shka është, nuk e kemi filozofuën me thonën që ishtë bëhat kjo. Wallahi, njëherë me një hoqë i ashtë quajtër në thojza, pa të mihin debat për qeshtet e sifatëve cilësive të Allah të zogjel. Më pyti për disa cilësi, a ka zotit a këtë cilësi të këpoj ka, pa e për njatë që ishte tek, sepse Allah i dhe dukran, lej se kemi të lihi shekun, wahu e semi unë basir, pra nuk i për njatë ati kur qonë, dhe aj është në gjuhës dhe pamës, kul hu Allahu ahad, Allahu samet, Allahu është një, edhe pik, të s'ka qeter. Tha, a ka këtë cilësi po, a ka këtë cilësi po, a ka këtë cilësi po, zdisa cilësi në pyti. Tha, është me kusht, pre umetit në mësatrar, është që pa e filosofu, tha, është, mune e besoj, tha, si cilësi, që që ka përshkujt Allah, a zoqët dhe për nga me, sallallahu alaihi wasallam, wallahi vëzër, kjo mund ka ndodhë, në fond, në mënyrë shumë banale, shumë primitive, shumë të ullë, tha, pa zoqët, tha, a ka, tha, dhe, hashelillah. Për një qështje shumë banale që ka vjen tërp me cek para juve edhe vjen tërp me cek e rëspek dhe Allah dhe për nga me isu lajës. Për një banalitet edhe po kesh me lësh shpirtit është kesh. Vesh tash ke bon kufër. Ke bon kufër tash bendoj të Allah asë që. Se nuk bon bytje për Hasan dhe për Hisen. E atë për mbret dhe për tresh bon të fjallë për kryuës e gjithësijës gjek në gjelari unë. O vlesër. Nuk të në takoj neve këto farë filozofia, neve në takoj në tëmë se në nështrim para librit Allahut dhe respektim ndaj sunetit Resulullahi sallallahu aleyhi wasallam. Veqëria e fundit dhe e pesta e ehlusunetit është si ehlusunet i marë një sebejet në qdo sentë. Pra nuk kemi në dërgësh me cilët nuk morim se bepet edhe hajtëm se Allah e ban. Allahu e ban. Pra ata kur qonë nuk ashtë e pamundër. Allahu e ban. Po Allahu bi hikmetit vet e kalon që të i morim se bepet. A ju ndohet, a ju kujtohet juve rastin kohën e pengameri sallallahu alaihi wasallam. Kur hili njëri një gjami dhe e latë devën e palidhur. Pengameri sallallahu alaihi wasallam. A e lidhe devën? Tha joja Rasullat, tha se ju mbështeta Allahot. Nga me i sallallahu alaihi wasallam ta këthau, tha lidhe ta një ta mështetun. Pra meri se bepet, meri se bepet ilm, meri se bepet në pasurim, meri se bepet në adhurim, gjithë të se meri se bepet, e jo, unë përbriti për Allah, që nishtë, disa tri lipin për Allah, o zët, ma se o të një avlat hajrit. Elhamdulillah, doa shumë e mirë, po të një avlat, o zët, martomin i nuset hajrit, tani me qëtë nusën e hajrit, do të një morë se bepet, dhe me Allahu me më dhanë e vlatë hajlit. Ka dërvish plëk, një dërvish një herë, janë konë kalabullë e ka ti, edhe ka është kohë e namazit, ka dhanë njëri për gjemotit, hajtë të falmi namazin. Thotë, qënë të t'ju falmi? Po ti, lemni thotë rahat, lemni rahat, pse? Thotë, lemni rahat, se unë është t'ishko i qabe e fali. E të mërë dilin që jaj, kështë mërë më mërë rëndë, së mërë kalpsi e fliqanë. Flicioni këtë shka avmisht e Allahut mjetin më të shmirë për mesur mu këtë din i kanë zgjerë dy balë. Kushtë në to? Shirat e sodit dhe dërvisht pjell e jahudive të dipartë. Edhe me dalë prej kësaj krizë e shka pojnë, akuzojnë ehlusunetin. Jo, ehlusunetin i kanë që të veqëri, sepse ata ndjekin rrugën e Resulullahit, rrugën e sahabëve. E që dojnë, në ndjekmi bile-bile disa filozofë, kove të fundit të ashtë janë në lajmën të Allah, e diku shatë i quar, e që dojnë, për ne e kena rrugën e Ebu Hasan al-Ashariyyet dhe e Maturidive. Unë i thash një pyqe njonit, a ka mundësi thash me ndregu që ke Ebu Hasan al-Ashari, me ka ketë respekt një shka e kam ndajti të nga. Se në fund tjetës vetë është pënduën, është dhe pak e randë dhe pak e gjatë për juve, po pak kuhive të matinë. Thash, a ka mundësi me ndregu në kur ka linë dhe kur ka vdekë që kini ri? Kur ka linë dhe kur ka vdekë? Ja, na i me shari, a ki djerë në keshët. Regullë, s'kam kondrasojnë, s'kam.
Thash mu pëtërkaj. Thash dikon vitin 333, plus minus thash kur historit e mahashme që kanë qenë, po qatër vita asivën. Edhe qetër asivën që aty, 20 vjetë ndërmet kanë pasën, thash në një qetër për qeka. A të valë, qatër 300 vjetë vakum, pëjtë e nga meri, tjetë e këto, qatër njerëzë, që ka pas kanë qenë? Që ka pas kanë qenë qëto? Po mirë, nëse këto e pa në tjekë rrugën e pengamerit, pëse s'pe lidhësin që i rjetë jema nalë, pra? Lidhe mirë atje, lidhë të pengamerit të sapë, dhe okri problemi. Pëse 300 vetë më masë? Sepse ju përshtatët filozofisë të tyne, e kështë më rapë, pra i ndërëmër i gjëmatë. Këto janë veqërit kryesore të ehlusunetit. Allahu në bon për ehlusunetit e Allah parajit. Po Allah i këmatë. Klusin ty me emët të bukra që ka i kemë. Dhe cilësit e larta cilët i posedon, o Allah, ne mundëson që akidja jonë të jetë akide ehlusunetit, akidja për nga merit sahabëve dhe tabinëve dhe tri gjenatëve të pashme jala për alimin. Nëse në akide ndodhë një gabim, letë qëtë në ndodhë një lëshim, letë qëtë lëshim dhe gabim mos jetë binde jala për alimin. Pra, ne bashkarisht deklarojmë, që akidja e jonë është akide e pejgamberit dhe e sahabëve dhe e gjenerata të para dhe të dyta kështu më radh. E jo filozofia të kalbura. E lutemi Allahun Azza wa Jall që Allahu akiden tonë të na filtrojnë, Allahu Azza wa Jall diturinë tonë të na pastron dhe të gjithëve xhenetul firdausin të na dhuron. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Inna wal jamaat. Pra, sadakudon ishin të disa veqërit e hlusunetit, nuk do t'ju marko më shumë, ka edhe sifat cilësit e hlusunetit. Për cilësit janë pak më shumë, ato inshallah nëse ban e gjeri sabër, dhe njëherë, kur do t'na vjen rada me full për to, do të flasim për cilësit e hlusunetit. Mirë po, në hutbën e dytë, për sot e kam përzirën që të flasim diçka rrët aktuale së rrët jemi në sot. Pra ne jemi në ditën e gjumon, jemi dita e fundit e cila pas dy ditëve të takohemi inshallah me ditën më madhështore të vitit, ajo është dita e Kurban Bajramit. Pra jemi në ditët e haxhit. Unë javën e kaluar e ceka, thash nuk qëllimisht nuk po foli për ato, se vetëm shkurtimisht i ceka se çka duhet të bëj në këtë ditë. Sepse alhamdulillah shumë herë është përsëritur, shumë herë është përfolur, shumë herë është shkruar, shumë herë keni dëgjuar, e thash të largohemi mërzisë apo më asë monotonisë që vazhdimisht me fol në temp. Po, vetëm budu të rikujtoj se pas nesër, insha Allah, është dita e Arafatit. Dita e Arafatit, pra dita e Arifës ka i dëndëna. Këtë dit, Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka preferu që të agjerohet. Thot, se në këtë dit, shpresoj që të falen mëkatët e vitit të kaluar dhe vitit të arshëm. Pra, të agjeruarit e ditës e Arafatit, shpresohet, insha Allah, për dy vjetë gjunat e bërat të falen, insha Allah. Një kosisht, ajo shka e kam cek, e kam shkujtu që mos haroj, është nëse në ditën e Arafatit, armisht e timit nuk kalonën sen, ato vetë s'kan hipë i kanë pasën mashët apo vegët e tyne të dërvishe, kanë shti një lëgve bidate në këtë ditë. Një prej bidate është ka shpesh më thirin telefonë në po më shkujnë për mjetët e informimit, sash, se ditën e Arafatit me prej kurbanin për të vdekurit. O vlezër, kuptonë një heret për gjithmonë. Këtë din, Allahin e ka quen. El jome, e këmëltu, le këmë din nuk këmë. Këtë ajet duhet shumë të atar da njohë mina. Teresa Jahudët, i ka thonë Omerit radiallahu anhu, dhët. Me pas-pasat që këtë ajet, në të vratin tonë, ato të këshmi bo fest. Omerit ka thonë, vëllohi dhët, e di kur ka zbrit këtë ajet, e di kur ka zbrit këtë ajet, dhe ne këna fesën më të madhe, dhët ka zbrit ditën e Arafatit. Ditë më e madhe se Arafatit nuk ka. E që me bon? Allah këtë ditë ta, në Arafat. Ua kompletoha ju e fejën e juaj. Fejën ju në është komplet. E pika e murën këta dërvish, këta gjahila që ditën e Arafatit me prej kurbanin për të vdekur. Jo, nëse ke vendos me prej kurban, kurbanin e prej ditën e Bajramit, pas lindjes e dilit dhe pas faljes e namazin. A ju, la, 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 shfaljën që përgje, fjala, fjala, më batër heqin. A ju kujtohet kur fëshmi në Ramazan, thishmi se fitrat, duhet t'jitë për në pat tjetër para se lindjeve, apo nëse t'ka mëslonja e fitrëve pas Ramazan, pas Bajramit, ajo sadaka nuk është më fitër.
Kërësha është hikmeti Allah, këtu ka bo, e kanë gjitën. Që ka thot? Nëse dhët kurboni prejët para bajnomit, aja është një sadakaj tjeshtë. Kura është sadakaj e plot, kura është kurboni plot? Pas falësë, kurban bajnomit. Pra ju lutëm, takimit kjarë një het e përgjithmonë këtë dispozit. Nuk gucën të prejët kurboni, pas ju lëmosh një sadakaj me prej një kurban, ki e bot, ka dhona Allah, edhe ki qërë disa të varë, për e mjafqu pinatën e bajrami, qaj me bërë gati ma edhe, si lëmosh si sadakas, nuk kemi kundra sadakas, por të jë i vdekur i jë 40 dici, 70 dici, pasha Allahun e qabës, gjë dhe sot, po më lejmruan prej mërgatës, po më thujnë o hoqë, nona si ka po alon një vjetë, gënë gënë një fëtëfarë, pyqën fali, nona jime si ka po alon një vjetë vdekje që nga vdekë, po kam tjetë dhe me prej një kurban, po më thuj se si ti ketë ma pak se një më të mëtë i vdekuri, nuk bon të bohët të prejtë kurban bërdamë. Po dhe shtash me i këtë që të bëdhëm më të me prejtë, oj, po musliman. Delja do të mi pas 2 vjetë, e jo, jo njeri 2 vjetë. Që jaj kështë kështë pas kërë njerë të mjeku, që në fetë falë të tonë është ka piju pani, jo krejtë pani. Kështë kërë njerë njëri kështë qënë të mjeku nonën e vetë. Edhe mjeku e kështë shkuj shirupin. Edhe ka thonë para se mi a thonë nonës shirupin tëmë në mirë. Tëmë në mirë. Ama mjeku e ka thonë mene tëmë në kane. Tëmë në shirupin. Këto e kanë më thjallë tëmë në mirë. Edhe nona e gjorë, e shkret, e vjetër, e lotë, e raskapitur, e smutë. Këto hajde bismila se akoha shirupit kape kanë morë në nonën dhe kanë tëmë të mirë nonën. Tëmë një ditë, tëmë një ditë e kështë po nonën e kështë ka përderë të krejtë. Kërë e kam qutë e mjeku, mjeku dhëtë halo këtë qajje, dhëtë po mje me pijë, po dhe shpara se me pijë qatë shlupi, dhëtë të më këtëm këtë më gjemë. Se loke, po të ja ju thave gjemë me më tundë mirë. Oj qërë, jo nënën me tundë, shlupin me tundë. Edhe ne që me ju thujmi, mërë një fetfat mirë për jashadarve, ju lutëm se ta një mas pasojët për i bartim në mërë në vete. Pra, ditën e Arafatit nuk ka kurban. Kurboni është prej ditës e bajramit e të andej. Ditën e Arafatit mirë është që ehlu sunneti të solidarizohen me ehlu Arafatin. Ata shka kanë shku në Arafata që në haqë Allah i ka bulja buk, pra solidariteti jonë me to është që ne të solidarizohen me to duke e agjeruen këtë ditë edhe atinëve edhe neve Allahu Azzajet gjithëve أظلمت تونا قبول نيبون وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين